Jemi rikthyer në studio dhe flasim për sport, në fakt për sportin e boksit, pasi pas ndeshjes ku kampion u shpall Florian Marku, ka pasur shumë reagime, si për sa i përket mënyrës se si u zhvillua ndeshja, sa i përket kundërshtarit të zotit Marku, por edhe për zgjedhjes kësaj gare për të zhvilluar mes tyre, për të zhvilluar në Shqipëri. Për gjitha këto ne do të flasim në vijim me zotin Zef Gjoni, trajneri kombëtarës shqiptare të boksit. Zoti Gjoni, përshëndetje. Përshëndetje. Cilës nga kategorita apo nga këto federatat botërore i përket zoti Marku, a është ai te katër federatat kryesore profesioniste? Absolutisht jo. Jo, nuk është. Nuk ka se si tjetë. Ata janë federatat që aderojnë kampiona botët, kampiona emnat mëllet botës. Kërë nuk ka shansë asë që di që përfasohet me ata federatë, por nuk ka asë shansë që të shkojnë dhe ati ofër. Asë ofër, ja. Po pse? Nuk... Shiko, ju të shi me media, me atë që i bani kërministi, dje rinvelia, tjere, tjere, rëzik në po besojmë se taman e jashtë kampion botit. Taman. Por... Por a i u shpal kampion në Tiranë, fitoj një garë, apo jo? Garën, si e fitoj garën? A i u shpal kampion? A si kampion është kena në boksira tonë në sa dush? Në kena boksira kampiona që kanë marë medalje botnore? Kena boksira që kanë medalje europiane me zëtare sa dush? Kena boksira profesioniste që kanë bërë vetë neshe sa kuj që i kanë fitu që nuk i përmend kush? Zoti Gjoni, na shpjegoj pak nga ana profesionale, çfarë ishte ajo garë, çfarë do të thotë, pse nuk ka atë sukses me të cilin po pompohet? Shiko, specialistët shqiptarë që unë i mirë presë, edhe mundën që të flasin direkt ose me mua ose bëjnë intervista, nuk ka se si një kampion botët, që një titull për kampion botët neshet me boksirin e 263 në botë. Këj pra i 263 në botë, këj të vinë për 263 të vinë atë neshën për titullin në botë. Ishte rivali i Markut? Rivali i Markut. Rivali i Markut do të ishte boksiri i dytë ose i tretë në renditje. Je i 267, e i 50 në Meksikë. Kja është një loj mediatike, një loj që e frenu kriminisë, e frenu rivalia edhe. Por qëfar interesi kanë ata për këtë qështje? Për këtë qështje, këta kanë interesin sepse qysh paraneshës, nuk thirët një boksir dikun, a i mund t'i bënë analizat me trajnerët e vetë, specializme e medjet, por nuk thirët të kriminisi. Ti thotë kriminisi, ti do të fitër zjedhet, unë do të bëmë kampion botët, pa u bëmë. A ka një farë sensit kjo? Pra kja është politizu komplet. Unë bëllër dje Menova që kështë thirë kërëminisi, një kohë që nuk kështë thirë Luisa Gegen, Bekenin, Kanqerimin, këtë... Ju keni pasë ndo një ftesë si trajneri kombëtarës shqiptare të boksit? Absolutisht, ja, sepse ata e politizu në komplet. Asë federata, asë boksirat e mloj, boksirat me emën në Shqipëni, nuk janë ftu. Ata e kanë politizu komplet. Në është ata dinë se unë jam i djathë dhe gjithësësi. Unë edhe, si kur ti isha aty, unë do të kisha dëshirë që të fitohet e ky. Por neshja nuk ishe e nivellit që e priste gjithë popullin shqiptarë. Nuk ishte një ndeshje në nivel, apo ishte një ndeshje e fiksuar, të paktën atë çfarë thonë specialistët në raundin e 8, kur u rrëzua zoti Marku, ajo u mbyll për para se të përfundonte, edhe pse nuk është se kishte një pjetje të drejt për drejt, nëse është i gatshëm apo jo, të vazhdoj garën. Ai nuk ishte i gatshëm, por si thotë ai shpirti i gatshëm, ai dëshira e madhe për ta qenë ndeshjen deri në fund, sepse ja ndeshja nështë mos të mëllë të prakot, në është a mund të përfëndote në gjenë që ishte Marku, mund të përfëndote aty. Pra,
Gjyqtaria në shumë gjëra ka bërë gabime. Një moment i lati i falëshin absolutisht jashtë. I lati tip një tip në gdamit pa drejtë si shkret. Por gjithsa aty ishe manipulume, ndeshja për mu edhe për shumë specialista, është fituar nga boksier meksikan me rezultatin 7-3. Vetëm 3 runde mundet që ti ketë marë Marku, gjithë runde tja i ka fituar. Pra, nuk, edhe i vetë në fund, edhe vetë i në fund nuk ishe entuziast për fituarën, se filloj ty që ti se kemi, ja, u dëmtojnë, se u dëmtojnë, kjo. Ate një shëvikime mërë pa ljusë, por nuk ka fitu. Nuk aty dje që kanë shku që i kalan, atë që i kalan e tirama, a i mendoj që aty du t'ishe Luiz Agega, Bekeni, Rekan Qerima, Alban Beqiri. Por e vleqme për qëfar ishte kjo ndeshje? Qëfar është këtë titull që mori zoti Marku? Nuk e di, unë nuk e di. Ala nuk e di se qëfar titullit ka marë. Absolutisht nuk e di se. Ti thuj kampion botës, shkën të kërëminis, i thuj jam kampion botës. Ku? Të cila federatë? A në këta federatën, kjo se je për shama një federatë, për shama IBF-ja mund t'jene federatë. Federatë po thotë IBF-ja mund t'jene degzime, alë 10-15 degzime tjera që nuk kanë lidhe me IBF-en. Që janë, si tu shkallë e shëqata që banë një shëqatë, nërta një president aty, alë mërë disa bëksia, thotë kërëtarë, president, kampioni shëqatë, kështu. Shkandidhe me dhe. Unë mendova se dje nështë dhe shkotit të kryeministë, mendova se kryeministë dhe të nepte në funda letesën e partijisë. Se e e përdoj kryeministë. Kryeministë e përdoj atër të i mendu se nështë nështë i duhet për fushat, për zgjela, pa i s'ka kapacitet asë për fushat, ma asë për esë për buksin personisë. Zgjedhjet janë vitin tjetër, se duhet i duhej kryeministit ta përdorë të tani? A i mendon edhe për se Edirama Djec është person që mendon gjithmonë gjatë, për nështë është gjatë dhe mund jenë shumë shpetë. Mendon t'i përdojnë këta njerë. A i, si të t'ka sot e me Luiz Gegen, me Briken Qapin, me Erkan Qerimin, me Alban Beqirin, Me shumë tjerë. Se nuk e shikon, zoti Gjoni, një zhvillim do shta për të rikthyer vëmendjen tek boksi në Shqipëri, që sportistët e kombëtares tonë të mund të zhvillojnë në të ardhmen gara ndërkombëtare në një format të tillë të bukur, të tërheqin vëmendjen. Në kena shumë boksirë personista që boksojnë edhe në Angli, edhe në Itali, kanë fituar dhe 1.010 neshje, nuk i bëhet publicitet. Nuk ka pare. Pra ne, unë të të thosha, presidentit Komitetit Olimpik Fidel Yulli, lutëm shumë, kjo se këtë boksire keni vlesu ka shumë, hajde, fillo, merë pjesë, kampionatin shqiptar, edhe futën eliminatore për në olimpiat, që janë eliminatore në kampionatore, kanë që s'ka si shansë. Kalaj e fillo e rralën marë, ba në kampion shqiptar i herë, se kështu e kanë fillu gjithë, kështu e ka fillu edhe Jurgen Uldedej, a bo kampion shqiptar, ka shku në Gjermani, a shbo e kampion botët për 22 vjeqarë, të mënë të VBO-ja, të Federata Kryesore, për 22 vjeqarë. Kja është rruga. Po do shta është aftësia e vetë Florian Markut për t'i bërë këtë publicitet vetës vetë? Shiko. Jo interesi... Aftësia t'i ata që e mështesin, ata që i bëjnë publicitet shumë. Për mu, edhe për gjithë specialistët, është që publicitet bënë, shpirti është, por nuk mund shkosh atje ku mendon që s'ke për shku, afshtirë shkosh atje ku mendon në. Zoti Gjoni, falenderoj shumë që ishe me ne. Po, falenderoj se për jush, duhet të këtheni vëmendin shumë të boksi shqiptarë, sepse kena elemente, kena vlezin Zeneli që kanë marë medalje europiane, kena Nilsson Hjusin që janë vazhën dhe boksin personistë, kena Kristian Demin që ka marë medalje Gjerdan në Gjermani, që po të njëti nivel, po Allah nuk pretendon për me e sa tje ku është rrugë i gjatë. Pra ndaj thashtë shumë njërë, ashtu, nuk e di aja ka allën tjesë në partijës, e edhi po aja mbate
dëshira e tij. Faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit edhe për jush.